është 5-10% e shoqënis. O dhe aqë pak deputet. Pa hy në këto shifra, ata më shumë janë sill politikisht, dhe më të një munduar t'i përshtatën reakcionën që mund t'kishtë baza e tyre e votuzve. Dhe më të një kanë bërë logari elektorale. Dhe të ka jo që është një parti e majtë, unë në pozharin kërë përkranim Ardhin Albin Kurtit, unë thojën, po t'ishtë në Kosovë, unë i partit majtë nuk votoj, por unë kam qenë një binur që më shumë sa parti e majtë vëtë vendosë, është grumull individet sovranist, mirë apo keqë, në binin e tyre, që me për të pas një parti politike që vepronë dhe e zhvillonë aktivitet në saj politikë mbi binit e saj dhe jo mbi trysnin ndërkomtare. Është e mirë, është e keqë, kjo është një gjë që hanë debat. Por më shumë sa parti e majtë, unë gjithmonë kam besu që është një grumull individet sovranist që një farë forme... Sovranist një shtetë i cilis mundet me kontrolu sovranitetin e ti në tërsi. Dhe të të është ka sovranitetin jo delegum, po sovranitetin i ka të marun me rezolut 1244 dhe në forma tjera, kur ka asushtria e ati shtetin nuk mundet me ushtrinë. Vetëm se në politikë, dakord, ne po flasim në konceptin politikë e parë dhe e dyta, e gjithë klasa politike kosovare dhe gjithë qytetarët e Kosovës, gjithë qytetarët e Kosovës sot qëllimin final dhe qëllimin parësor kanë njove në Kosovës si shteti pavarë. Në formë vetë qytetarët e Kosovës, shteti Kosovës, me imri ambicjet sovranën me i realizu që cilat nuk i ka të realizu me akoma në formë sovraniste që pëthu njërë. Se qëfar besoj është gjë tjetër, po këtë gjë nuk duhet a mendojnë kosovarët, shqiptarët e Kosovës? Duhet tjenë racional, duhet tjenë pragmatik në një ambient i cili duhet t'japë mundësin me korë interesa sa matë mëdhaja në kosë sa matë shpejt. Dhe kjo nuk bohët në atë formën e tilë dhe është pa adhën, kalumen është duke u pa adhën me levizin vetë vendosin me ata sovranista që jënë mërana. Që nga koha e shtetë formimit bi baza etnike dhe jo fetare. Nuk mund t'i kërkohet në bazë të racionalitetit që ti mos me ndo më të mirën për vete. Juk, me mendu është e kësan, por e dyta, në këtë aspekt... Politika, për në mendu politika është me vepru. Që të mos jesh sovran, këtë aspekt...